duket sikur ka paqe mes dy aleatëve të mëdhenj, por ka pak rehati me aleatët më të vegjël, por që kanë qenë më konsistent në krahët apo në sfondin, në backgroundin e Bashës. Jam I drejtë në këtë përfundim apo nuk di aq sa duhet dia. Ndoshta ky mund të jetë perceptimi që krijohet nga një vështrim I jashtëm I gjithë situatës së koalicionit, I cili megjithëse ditën e sotme është konkretizuar në formacionin e tij të plot, pra ka materializuar edhe marrëveshjet përkatëse, si çdo koalicion para zgjedhor, por edhe si çdo forcë politike tek e fundit që përgatitet të hyjë në zgjedhje dhe për më tepër të sigurojë rotacionin. Ka brenda situata fluide, situata dinamike, të cilat kanë të bëjnë me vlerësimin e maksimalizimit të gjithë potencialeve të saj të votave, në këtë rast koalicionit, në zonat caktuara. Pra pavarësisht se marrëveshja në parim është mbyllur me të gjithë partnerët e koalicionit, marrëveshja duhet detajohet dhe mund detajohet deri në momentin e fundit, përsa I përket individualiteteve të spikatura që mund të ofrojnë partitë e ndryshme të koalicionit, si dhe Partia Demokratike që është forca udhëheqëse e këtij koalicioni dhe sigurisht burimet njerëzore dhe të saj, pra në çdo qark të vendit, pra në çdo zonë elektorale I ka disa herë më të mëdha se aleatët e vet. Pra duke vlerësuar në kuptimin e maksimalizimit të shanseve dhe të potencialit të votave, situata është dinamike pasi deri në çdo sekond të fundit të mundshme dhe të dobishme për të përgatitur një ekuacion dhe për të depozituar një ekuacion fitues për sa I përket listës kandidatëve, të gjithë forcat e koalicionit, ashtu si dhe të gjithë kandidatët potencial brenda një force politike, synojnë të promovojnë veten e tyre dhe fuqinë elektorale që ata mund ta kenë. Pra, ekuacioni gjithmonë është fluid dhe zgjidhet vetëm në momentin e fundit. Një pyetje që e bëjnë shumë, kam përshtypjen unë, është pse jo automatikisht në listat e PD-s, 4 apo 5 personazhe politik, kryetarë të partive aleatë, të cilët edhe në mos e paqin peshën elektorale që pretendojnë apo thuhet që kanë, kanë mbajtur një peshë simbolike në përballjen e pushtetit, të paktën gjatë dy viteve të fundit, që nga djegja mandateve dhe mos pjesëmarrja në zgjedhje. Shumë kosto, shumë peshë, dhe dy vjet më vonë, para një premtimi që duket se u është bërë edhe në letër, në një marrëveshje të firmosur mes aleatëve dhe Bashës, dokument të cilin ekzistencën e të cilit e dim, por nuk e kemi parë. Megjithatë, ata pakën 3-4 prej tyre janë të pasigurt dhe nuk e din se ku janë, nuk e din a do jenë madje. Kanë firmosur një marrëveshje të dytë, me sa kam kuptuar unë nga bisedat me ta, e cila mund të jetë, mund të çojë aty ku I ka çuar e para, askund. Do të bëja dy korrigjime shumë të shkurtra pyetjes tuaj. Spari nuk flasim për listat PD-s, por flasim për listat koalicionit tashmë të regjistruar, pra lista unike të koalicionit, Partia Demokratike, Alianca për Ndryshim. Listat të cilat, siç e thash, do të ngërthejnë në vetvete një ekuilibër shumë delikat midis prurjeve të shumta të Partisë Demokratike, siç e thash, Partia Udhëheqëse dhe prurjeve në zonat caktuara të aleatëve, të cilët kanë peshë specifike në ato zona. Vendi I askujt në listat e koalicionit nuk është I garantuar a priori, pasi ndryshe nuk do të kishin të bënin me një marrëveshje parimore para elektorale, e cila synonte që të krijonte një koalicion para elektoral të bazuar mbi programe, mbi vlera, mbi qëllime, mbi platformë qeverisë të nesërme, po me një pazar para elektoral, siç ndodhi rëndomë që ti merr këtë, unë marr këtë, I japim edhe diçka atij tjetër që të mos mërzite, pra do të kishim të bënim me një pazar të rëndomë, siç nuk është ky rasti. Dhe është dakordësuar në takimet e vazhdueshme të kryetarit Basha bashkë me udhëheqësit e tjerë të koalicionit opozitar, që vlera e gjithsecilit, pra secila prurje, nga veçanërisht nga partitë e tjera që bëjnë pjesë në koalicion, do të vlerësohet, duke përfshirë këtu dhe kryetarët, në bazë të peshës elektorale që gjithsecili ka, pasi për shkak edhe të ndryshimeve të fundit kushtetuese, por dhe të natyrës që ka kjo betejë elektorale, që ka për të qenë, besoj, betejë e fundit elektorale në këtë vend, pasi përcakton më shumë se sa një rotacion I cili ka për të ndodhur dhe është I pashmangshëm, po përcakton të ardhmen demokratike të vendit ose jo,
do të përcaktohet, si thash, mbas Kaso, kur thoni pesha elektorale, specifike.